Me krejt këto informacione sot në rrjetet sociale njerëzit po ngecin edhe pse din shumë. Unë po du mjaftë thjeshtësu që ju vërtet me punu në sferin e jetës që ju keni nevojë edhe mos mu shpërqëndru me krejt infot, me krejt videot motivuese që dëgjoni çdo ditë, por me punu qëllimisht në sferin e jetës që ju keni nevojë me përmirësu. Me këtë teknikë që unë po ju tregoj apo me këtë shpjegim që do ja vjap unë sot, do ju thjeshtësohet rrugtimi dhe ju do shihni rezultate në jetën e juve. Këtu kam marrë unë analizën që është tek ditari 7 minutësh dhe po du ma thjesht mjë ndihmu që ju me punu direkt për me pasë rezultate me sferin e jetës që ju keni nevojë. Këtu janë disa pika tek ditari, por mund shkoni edhe po ashtu me 5 sferat e jetës, shëndeti, raportet me njerëzit tjerë, financat, puna, pasioni dhe emocionet. Po, këtu janë pak ma detajume dhe unë e mora shëndetin, qetësin dhe relaxin, kënaqësia, puna dhe zhvillimi personal. Atëherë, analiza bëhet kështu. 1 deri në 10, caktoni se ku jeni për momentin me shëndetin. Nëse jeni po e marrë shembull tek 5, e bani 5. Por t'jeni shumë sinqert me veten. Qetësia dhe relaksi, sa qetë dhe relaksum jeni qatë ditës? E baj 7. Këtë më thonë, kjo analizë nuk është për mua, është thjesht mja u spjegu juve. Kënaqësia e bani 4. Puna dhe zhvillimi personal, ku jeni, sa punoni dhe sa zhvilloheni, 6. Dhe pastaj shikoni se cila nga krejt këto ka notën më të vogël, të më thonë kënaqësia. Sa ndjeni të kënaqshëm gjatë ditës, thonë tregon analiza jote që ja ke bën vetës. Dhe në basi e ban analizën, atëherë duhesh me zgjedhë një person, një këshillues ose një libër në atë sferë të jetës që ti ke nevojë me përmirësu dhe ndjek për një muaj ditë vetëm një person. Kjo ka më ta thjeshtësu, ka më të ndihmu me i qartësu menimet e tua, me qartësu se çka vërtet ke nevojë, po ndjek një person që vërtet është inspirues për ty dhe e jeton 100% atë sferë të jetës që ti ke nevojë me përmirësu dhe pastaj ju vetëm i dëgjon, por edhe i aplikon, i përdor në jetën tënde ato këshilla që ti jep ai person për atë sferë tjetës që ti ke nevojë. Mundohuni njerëz të ta thjeshtësoni jetën, të bëni gjonat më thjesht dhe vërtet të lexoni libër në sferë tjetës që ti ke nevojë, të dëgjosh këshilla në sferë tjetës që ti ke nevojë për momentin me përmirësu dhe jo thjesht me mbush kokën tënde me informacione dhe pastaj mos me lëviz sepse kreta ato ta marrin kohën tënde. Besoni njerëz, rrjetet sociale kreta ato që ju i jepni me orë, janë të ja marr kohën që ju mundi me përdor me bë punë, me lëviz, me bëndi shka njëtën e juve, kështu që ini të menqur se si e përdoni një kohën dhe shka bani me kohën e juve, kështu që përdoni ditarin 7 minutësh, por edhe mërnin nga kjo video ato që ja vdash, bani analizë, shikoni se ku jeni me krejt sferat e jetës dhe pastaj punoni vetëm në sferat e jetës dhe mos hargjoni kohë, jeta është e shkurt njerëz, jeta është e shkurt, mos mu marrë me vetën për mu marrë pikrisht në ato shka ti ke nevojë për momentin.